Gjatë shatrat e njësisë administrative Orenj në bashkinë Librazhë duan mungesën e infrastrukturës të rrugore e cila është tepër amortizuar, ku gropa dhe gurët janë prezente çdo metër. Për 24 kilometra rrugë drejtuese të automjeteve u duhet udhëtojnë për gati 2 orë. Që të mbërrinë në qytetin e Librazhit u duhet që mjetet i çojnë në servis shumë shpesh. Izolimi dhe jetesa e vështirë ka bërë që fshatrat të braktisën nga të rit, e ndërkohë në rrugë takon veç të moshuar, të cilët e kujtojnë me nostalgji regjimin diktatorial të Enver Hoxhës. Rruga më keq se çdo gjë. Më keq fare. Nuk quhet rrugë. Edhe rrugë pyllë nuk quhet. Më mirë bi është gjeshi rrugë komësh se sa kjo rrugë. Çfarë çofshim do? I dhim se të Zotit ke frikë me dalë me makinë, i dhim se të Zotit, çfarë çofshim. Probleme në infrastrukturë ka edhe në njësitë e tjera administrative në rrethin e Librazhit. Më problematike janë fshatrat që mbulon bashkia Librazhë. Tani që ka nisur edhe dëbora, qarkullimi në këto fshatra është bërë tepër i vështirë. Shoferëve të automjeteve u është dhënë urdhër nga policia rrugore të lëvizin vetëm me zinxhir.